kuptohet që është nder dhe përgjithësi që të jem të sot nën kryetar i bashkësive të njësive të qeverisës lokale. Kuptohet që ne marim përgjithësi në të ardhmen dhe kuptohet që qëllimi i këti organizimi apo forumit cilin ne du të vëdheqim në të ardhmen është që sa ma tepër të afirmojmë komunat tona, do të problematikat e tyra dhe të mbrojmë intereset e komunave dhe të bashkëqytetarëve të cilët jetojnë atë komunat.